Spaka dhe në pretensën sot për lerit Erxhiun të akuzuar për masakrën e Lushnjës, duke kërkuar burg për jetë për të. Objektivi në këtë masakrë ishte Xulio Shkurti, nipja Aldo Bares, kundërshtari i Erxhiut. Ndërkohë në dosjen e plotë të Spak evidentohen dhe bisedat mes lerit Erxhiut dhe Orges Bilbilit, i dënuar për jetë po që për të njëjtën ngjarje, teksa flisnin lidhur me vrasjen e Gerti Lala me pseudonimin Irishi, pjesëtar i organizatës kriminale drejtuar nga Aldo Bare. Nga hetimet dhe shqyrtimi gjyqësor rezultoi e provuar se masakra e datës 11/10/2017 ka patur objektiv të vrasjes shtetasit Xulio Shkurti. Vrasja e mbetur në tentativë ndaj shtetasit Xulio Shkurti konkludohet se është kryer për akmarrje referuar historikut të konflikteve midis familjeve të Xulio Shkurtit dhe Lajërt Xhiut. Kjo akmarrje ka zënë fillën herët pasi bandat Aldo Bares, Alfred Shkurtit, i ka djegur shtëpinë xhaxhait të pandehurit Lajërt Xhiut. Shtetasi Shkëlqim Xhiu, fakt që evidentohet qartë se nga vendimi gjyqësor i formës së prerë numër 61 i datës 26/12/2017 i gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda në Tiranë. Debatet e forta pritën ditën e nesërme në seancën plenare të kuvendit, ku do të votohet nëse raporti për mandatin e deputetes socialiste Ulta Zaçka do të shkojë për verifikim në gjykatën kushtetuese. Në kuvend është dërguar vetëm raporti i hartuar nga opozita, e cila kërkon që çështja e mandatit të Zaçkës t'i kalojë gjykatës kushtetuese. Pritet me interes vendimi i socialistëve pasi në mbledhjen e konferencës së kryetarëve nuk u dol me një vendim për çështja u kalua për votim në seancën plenare të sejntes. Çështja e mandatit të Xhaçkës kishte mbetur pa u diskutuar ndërsa prej 23 janari të vitit kaluar, gjykata kushtetuese pranoi kërkesën e 14 deputetëve të PD-s për ta shfuqizuar vendimin e parlamentit që miratoi raportin e majorancës për të mos ecuar mandatin e Xhaçkës në gjykatën kushtetuese. Ky vendim do të thotë që kuvendi është i detyruar të shtatësojë një kërkesë të deputetëve për verifikim të mandatit të një deputeti në kushtetuese. Do të jetë kjo e fundit që do të vendos. Ndërkohë në seancën e nesërme shkon për votim dhe ngritja e komisionit posaçëm për influencën ruse, ndryshe komisioni për të koordinuar dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike të vendit. Komisioni ka objekt të veprimtarisë së tij të nxisë identifikimin e ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike përmes një sërformash duke përfshirë mediat dhe rrjetet sociale, mbështetjen financiare të aktorëve publik dhe të shoqërisë civile. Komisioni përbohet nga 11 anëtarë që përfaqësojnë të gjitha grupet parlamentare dhe drejtohet nga përfaqësuesi i shumicës parlamentare. Besimtarët muslimanë në Barbudën festojnë sot Fitr Bajramin, festa më e rëndësishme e këtij komuniteti ose siç njihet ndryshe, edhe Bajrami i Madh. Mira besimtarë shqiptarë kryen faljen e namazit në orën 6:55 në sheshin Skënderbej në Tiranë, në drejtimin e kryetarit të KMSH-s Bujar Spahiu. Mesazhi kreu të KMSH-s shkoi për të rinjtë, të cilëve u bëri thirrje që mos e braktisin vendin, por të punojnë atë për ta bërë atë më të mirë të begat. Kjo fest qoftë një ditë e bukur dhe e mirë dhe për gjithë ditët e tjera. Paqe dhe mirësi e begati, paqim në familjet tona, për një Shqipëri sa më të mirë dhe të begat, dhe i lutem Zotit të gjithësisë që vendit ton t'i sjellë përparim e mirësi dhe në familjet tona dhe anëkën botës paqe dhe drejtësi. Ky Bajram është një fest pas një përkushtimi shumë të madhë, një maratone shpirtërore e cila ne agjëruam 30 ditë për Zotin, për krijuesin e gjithësisë, i cili na urdhëroi që neve të agjërojmë me vullnetin tonë të lirë. Edhe sot kemi drejtën e plotë për të gëzuar dhe festuar me gjithë njerëzit dhe për ta bashkëndar këtë fest me të gjithë këtë mirësi dhe këtë begati që Zoti na ka dhënë pas këtij përkushtimi dhe sakrifice shumë të madhe, që ta ndajmë pikë së pari me familjet tona, me njerëzit që kemi përreth dhe me shoqërinë tonë dhe të ndajmë gëzimin dhe haren. Edhe një herë gëzuar Fitr Bajramin për shumë vjet gjithë shqiptarëve dhe gjithë popujve anë kënd botës, Zoti sjellë mirësi e begati, paqe dhe drejtësi kudo në botë. Spahiu tha më tej se familja shqiptare nuk po jeton ditët më të mira. Mesazhin e tij përshëndroi edhe tek dhuna në familje, ku bëri thirrje që të ndalet dhuna ndaj grave, për të cilat tha se janë bërthama e familjes dhe shoqërisë. Unë kam shprehur edhe përpara, bajramet janë festa të cilat duhen ndar në për sheshe dhe në për vende të mëdha, sepse as i xhami e madhe me përmasa të saj nuk e merr. Është e pamundur, por shpresojmë që edhe ajo xhami do të mbarojë kur të mbarojë dhe do të falemi edhe aty për ditën e xhuma, po edhe për Bajram, pse jo. Por gjithmonë sheshet janë të dendra, ju po e shikoni se si janë, nuk ka xhami në asnjë vend të botës që ti marr ta njerëz. Besimtarët musliman kremtojnë festën e Fitr Bajramit pas 30 ditësh agjërimi në muajin e shenjtë Ramazanit. Për besimtarët kjo ditë synon shpërndarjen e lëmoshës, solidarizimin me të varfrit në mënyrë që të gjithë të kenë mundësi të gëzojnë së bashku këtë festë. Bajrami u festua edhe në shtetet e tjera të vendit, ku besimtarët kryen faljen e namazit. Festimet vijojnë edhe më pas me drekën e Bajramit e më pas vizita mes miqve dhe të afërmve. Urimet për këtë ditë rëndësishme nuk munguan as nga politika. Qeveria i dërgon për ratifikim parlamentit marrëveshjen e arritur me Italinë për njërë reciproke të sigurimeve shoqërore.
Projekt ligji për një alëndërsjellje të pensioneve pritet të jetë pjesë e rendit të ditës në seancën e ardhshme plenare në Kuvend. Marrëveshja për njërin e kontributeve të sigurimeve shoqërore u arrit me gjashtë shkurt me Shqipërisë dhe Italisë, në shkrimis e cilës u bënë Rom, nga Ministri për Evropë dhe Punë të Jashtme, Igli Hasani, si dhe Ministri i Jashtëm i Italisë, Antonio Tajani, janë rreth 550.000 shtetas shqiptar dhe rreth 20.000 shtetas italian që përfitojnë nga zbatimi marrëveshjes, e cila do të siguroj bashkimin e periudhave të kontributeve duke bërë të mundur që asnjë vit punë të mos humbas. Finalizimi kësaj marrëveshje ofron shumë për persona një siguri dhe një perspektivë pozitive për të ardhmen. Referuar marrëveshjes, qytetarët në të dyja shtetet përfitojnë për pension pleqërie, pension invaliditeti dhe pension familjar, sigurimin përfitimi për sëmundjet dhe barlindjen dhe sigurimin e papunësisë. Shqipëria dhe Italia kishin rreth 15 vite që negocionin marrëveshjen që garantonte drejtat e punonjësve shqiptar në Itali dhe të punonjësve italianë në Shqipëri. Shtetet me të cilat Shqipëria ka marrëveshjen e fushën e sigurimeve shoqërore janë Hungaria, Kanadaja, Turqia, Belgjika, Luksemburgu, Maqedonia e Veriut, Republika Çeke, Republika Federale e Gjermanisë, Austria, Kroacia dhe Kosova. Kësaj liste, shtohet dhe Italia me hyrje në fuqi të marrëveshjes, ndërkohë që janë në proces marrëveshjet në fushën e sigurimeve shoqërore me Holandën, Rumaninë, Greqinë dhe Francën.